Prej ditës së djeshme, nga dishulli i Karaburunit ndodhet i përfshirë nga flakët. Si përfaqja e djegur ka shkuar në 10 hektarë, ndërsa forcat zjarfikse e kanë të pamundur ndërhyrjen për shkak të terrenit të vështirë. Situata mbetet problematike, pasi në orët e parë të mëngjesit u aktivizua sërisht vatra e zjarrit mbi kishën e Marmirojt në Orikum. Flakët, të ndihmuara edhe nga era, rrezikojnë të përfshinë edhe parkun e Llogaras. Të ndodhur në këto kushte dhe në pamundësi për të ndërhyrë, autoritetet kanë kërkuar ndërhyrje nga ajri. Deri më tani në terren ndodhen forcat zjarfikse të Vlorës, ato të zonave të mbrojtura, si dhe 40 ushtarë të forcave të armatosura, të cilët po përpiqen me mjet rrethanore të neutralizojnë flakët. Zjarvënia dyshohet të jetë e qëllimshme. Deri më tani në qarkun Vlor janë djegur nga zjarret më shumë se 200 hektar pyje me shkurre e kullota.